Ka marrë fjalën zonja Gjergji e ka kërkuar për procedurë zonja Zhupa. Zonja Zhupa, ju lutem për procedurë. Zonja kryetare, është hera parë në fakt që do të kërkoja lejen tuaj që fjalat ishte më shumë për njerëzillëk, për moral, për humanitet, se sa për procedurë. Nuk e di si e nisët këtë seancë me kaq normalitet, sikur nuk ka ndodhur asgjë. Nuk e di si e mbajti fjalën doktoresha nëna Kloc Pahiu, sikur nuk ka ndodhur asgjë, ku në fakt ka ndodhur. Ka ndodhur dhe ka ndodhur një gjë shumë e rëndë. Dhe nga ajo që ne pam dje mbas seancës, nga gjithë diskutimet në media, ishte edhe më e rëndë se sa mund ta imagjinoni. Sepse ishte një ngjarje e paralajmëruar. Ishte më e rëndë se sa mund ta imagjinonim, sepse ishte një ngjarje në oborrin e shkollës, ku ishin njoftuar mësues, drejtor, oficer sigurie. Kishte që të premten që ndodhte, dhe nuk reagonte dhe nuk bënte asgjë askush. Unë doja t'i kërkoja këtij kuvendi si fillim një minutë heshtje, por do desha të caktonim një orar që t'ishim të gjithë, do shta në orën 12, t'ishim të gjithë, edhe t'ulnim kokën të gjithë, dhe pse fajn e ka kjo qeveri. Më vjen shumë keq, uroj që zonja Manastirliu, që s'ka ardhur këtu t'jetë duke shkruar dorheqe, më vjen shumë keq që ne duhet kthejmë kokën nga arsimi, dhe duhet kthejmë kokën nga edukimi i fëmijëve tanë, vetëm kur ndodh një rast i tillë, sepse kur ne e kemi ngritur zërin, për oficerët në shkolla, për psikologët në shkolla, është zgërdhirë zonja Manastirliu në komision. Shikoni videot. Është zgërdhirë. Kur ju flisni këtu për perimetrin e sigurisë, paketën e sigurisë në shkolla, ku e çuat? Te thikat me mashet që hynë për shkolla, te kashashi, te droga që hynë për shkolla, ku e çuat? Kjo është paketa, thika, piçaku, droga, paketa që marrin brenda çantës fëmijët tanë në shkolla. Po si ka mundësi të nderuar kolegë që jeni dhe prindër, që ne duhet ta kalojmë këtë me normalitet dhe nuk duhet kërkojmë përgjegjës dhe nuk duhet flasim dhe nuk duhet ne të jemi më shumë të parët që ngrejmë zërin? Po si ka mundësi? Ju doni të amnistoni ministren Manastirliu? Doni të amnistoni ministrin Hoxha? Po, a e kuptoni që ne flasim për një skandal vetëm kur ka një vdekje? Ne folëm për policinë që ishte kthyer një bandë dhe kthyet syrin asaj policie dhe e pranua dhe ju, se ne këshim folë, këshim vite, kur u vra Klodia Rasha. Folëm për skandalin e mikrokredive, kur folët ju, se ne këshim vite që flisim. Kur u vetë vra zotria para spaku. Tani do të flasim kur u vra një fëmijë 14 vjeç, po ne jemi vrarë si shoqëri. Ne si jemi më shoqëri në qoftë se presim një vdekje që të flasim për çështjet. Ne jemi thjesht një grumbull njerëzish që jetojmë me njëri tjetrin, qoftë se kemi sensibilitet edhe për këtë djalë, edhe për këtë vrasje. Shikojeni shkollën Fanoli, ishte e para e rankuar. Po ja zhupa përfundoni. Në shkollën të parë të rankuar për rezultatet më të mira. Imagjinoni çfarë gjendje tragjike keni në shkollat e vendit. A do flasim për këtë apo nuk do flasim për këtë? Zoti Balla dje u shqetësua nga një krahasim me Serbinë atje. Po ju them një gjë. Serbia përfundoni zonja Zhupa. Serbia me Kosovën. Keni kaluar kohën. Është sjell njësoj siç silleni ju po, me fëmijët. Po abuzoni, zonja Zhupa, po abuzoni, ju lutem. Zonja Spiropali. U dhash fjalën për procedurë, ju lutem. Faleminderit. Mendova se kësaj radhe nuk do të kishit guxim që të ndërpresni, sepse jeni një nën, jeni një zonjë dhe duhet keni të njëjtin sensibilitet që kam edhe unë, edhe ju. Dhe do duhet ju ta kishit nisur këtë seancë duke folur për atë ngjarje. Dhe jo të më ndëprisni. Zonja Zhupa, ju lutem përfundoni fjalën. Se po marr kohë nga propaganda. Nuk e përcaktoni ju ndjeshmërin tim as askujt ndaj ngjarjeve dhe ju nuk e dini se zonja do them, ju lutem uluni, mbaroi koha. Oj koha, ju lutem. Fjalën e ka kërkuar Zoti Balla.
fjallën e ka Zoti Balla. Ju lutem zonj mos abuzoni me fjalën, as me respektin, as me procedurën, as me gjithçka tjetër. E morët fjalën për procedurë, kalua 30 sekonda, 1 minutë, në fakt uluni në vend. Nuk e keni fjalën ju, e ka Zoti Balla. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem, uluni në vend. Zoti Balla keni fjalën, po mund të flisni. Zoti Balla keni fjalën. Po i morë 20 sekonda tash na lër të flasim. Të marrë 20 sekonda. Mirë, fjalën e ka zonja Gjergji. Keni fjalën zonja Gjergji, Zoti Balla nuk e do fjalën, ju lutem, zonja Gjergji ka fjalën. Jo, nuk mund të flasësh, sa ta jo që më flasësh. Zonjë e nderuar, e morët fjalën për procedurë. Nuk e përdoret për procedurë. E përdoret për të folur me lehtësinë e procedurës për një ngjarje tragjike që na ka tronditur tërve. E përdoret për të bërë politikën më banale të mundshme në orën, në minutat e procedurës. Ju lutem. Tani mund të dëgjoni dhe të tjerët të flasin për çështjen dhe për çështje të tjera dhe për buxhetin, ju lutem, sepse duam ta trajtojmë me thellësinë që meriton ky diskutim. Tani ju lutem, u dhash fjalën për procedurë, mund të uleni tani, keni rast tjetër për të folur, keni fjalën e gjithçka tjetër. Ju lutem, siç ju respektuam, kërkoj të na respektoni. Ju lutem, uluni zonja Zhupa në vend. Kjo nuk është për procedurë. Edhe njerë, zonja Gjergji ka fjalën. Mund të flasin... Ju lutem, mund të po sipas procedurës dhe ajo, mund të flasë zonja Gjergji dhe pastaj të diskutojmë për çështjen? Dakor, 20 sekonda. Pa shpirtësinë tuaj nuk e kuptoj dot. 20 sekonda i desha për të falenderuar zonjën që...